Bewustzijn. Bewustzijn er meer voor een veel. Meer voor een veel met bark. Bij een moment. De l'eroe. L'eroe voor een man great. De niño va la relaxime. De niño troppe in tant. Die je troppe si l'eroe, le shot. Die je to va la relaxime si relaxon. Jdo pies, ci monte jete tensionor. Ndjej muskuj si lëshohen gjithmonë më shumë. Vazhdo të marrësh frymë. Ngadalë, brenda dhe jashtë. Relakso gjithmonë më shumë. Ndjej trupin si ndjehet gjithmonë më lehtë. Ndërkohë që merë frymë. Një energji e pastër dashurie depërton brenda teje. Paqë, qetësi. Dhe ndërkohë që e liron frymë. Çdo gjë që të mban, lirohet, pastrohet, çlirohet. Nga trupi jot dhe ikën larg. Lirosh nga gjithçka. Tani lësho në zemër. Lësho në zemrën tëndë. Në krahëror. Një e krahërorin si relaksohet dhe vëmendja jote shkon aty. Ndjej brenda teje. Ndjej zemrën tënde të bukur. Ndjej ka jetë në zemër. Futu pak më thellë, thellë më thellë. Relaxo në zemër dhe ndjej si aty po shtohet dashuria. Sa më thellë që futesh në zemër, aq më shumë po shtohet dashuria. Dashuria. Falënderim. Në këtë moment ke një falënderim të thellë për veten tënde. Vetja ime, faleminderit. Faleminderit për këtë zemër që ke. Faleminderit vetja ime për këtë zemër të madhe që ke. Ke bërë çdo gjë sakt. Ke bërë çdo gjë sakt. Vetja ime. Faleminderit për gjithçka që je. Faleminderit që më solle këtu në zemër. Dhe le të lidhemi me natyrën tonë të vërtet. Le të shohim të vërtet. Le të rikujtohemi për të vërtet. Për fuqinë tonë. Futu edhe më thellë në zemër. Relaxo dhe imagjino se futesh thellë dhe më thellë në hapësirën e madhe të zemrës.
ndjesë dashuria po shtohet, po shtohet, po shtohet. Dhe sa më thellë që futesh në zemër, aq më shumë po e ndjen. Se po lirosh nga idet, besimet. Se je vetëm ti, ndërgjegje pastër. Nuk ka asgjë. Je ti në dashuri. Pa ide, pa besime, pa të kaluar, pa parashikim. Je ti në zemër, në dashuri. Ndërgjegje pastë. Dhe ndjen tani se je lëshuar në një oqean, në një oqean gjigant, pa fund. Shkrihesh me ta si një pikë ujë që bie në oqean. Dhe bëhet oqeani. Shkriju në të. Ndjeje paqe në oqeani. Qetësi, madhështi, pa fundësi. Është një oqean dashuri, është një oqean me një frekuencë të lartë, harmonie. Lëshoj në të. Bëhu një me të. Ti je kjo paqe. Shkriu krejt me oqeanin. Ti je kjo oqean. Më dështor. Infinit, pa fund. Pa kufi, pa limit. Shtri në pa fundësi. Ti je kjo oqean. Ndjeje madhështin tënd, të forcën tënd. Wow. Ti je kjo oqean. Dhe imagjino sikur nga lart. Nga lart tani po vjen një dritë. Një dritë e bardhë. Një dritë e bardhë dhe lëngshme po zbret. Në oqean po depërton brenda teje. Ndjeje këtë dritë të bardhë si sjell. Më shumë. Më shumë dritë. Më shumë paqë, plotësi, qartësi. Dhe kjo dritë e bardhë tani po zbulon dhe po pastron nga fundi i oqeanit. Po pastron disa besime të kufizuara. Dhe shiko se si nga fundi i oqeanit po dalin si mbeturina të vogla po dalin nga fundi i oqeanit dhe po ngjiten lart, lart për në sipërfaqe të oqeanit. Besimet e kufizuara. Ndjej se kjo dritë e bardhë po e pastron të gjithë oqeanin. Të gjitha besimet të kufizuara. Po pastron nga fundi i oqeanit. Po dalin në sipërfaqe. Janë në sipërfaqe. Mund t'i shohësh në forma të ndryshme, si mbeturina të vogla. Dhe në sipërfaqe të oqeanit. Ka val. Që fillojnë t'i pastrojnë të gjitha këto besim. Imaginojnë të gjitha këto besim nga valët
pastro dhe të shkojnë të gjitha në breg. Ndjeje si oqeani pastro, lëshon gjithçka që nuk i shërben e lëshon në breg. Shikoje si nga bregu, besimet të kufizuara vazhdojnë të zhduken, të largohen, të zbehen. Dhe bregu tani ngelet i pastër. Oqeani është i pastër. Ti je ky oqean. Oqeani tani është i lirë. Ti je i lirë. Ti je i lirë. Oqeani është i pastër. Ndjeje pastërti, paqen, qetësinë, rreth e rrotull teje dhe brenda teje. Oqeani është i lirë. Oqeani është pafundësi, pa limit. Oqeani është i plot, plot me dashuri. Ndjeje tani si një diell i madh del në qiell. Një diell i ngrohtë, i shndritshëm. Dhe rezë ngjyrari, një dritë ngjyrari fillon të reflektohet në oqean. Ndjeje tani një dritë ngjyrari që derdhet mbi ty. Derdhet mbi oqean, një dritë ngjyrari. Plot shkëlqim. I jep oqeanit një shkëlqim të ngrohtë. Dhe kjo dritë po zbret deri në fund të oqeanit. Dhe tani në fund të oqeanit po dalin disa perla. Në fund të oqeanit po dalin perla. Këto perla, se cilja nga to ka diçka të shkruar sipër. Disa mund t'i lexosh. Disa mund t'i lexosh. Çfarë po thon ato perla? Aty shkruhet, unë jam i plot. Unë jam i denjë për dashuri, për sukses. Diku tjetër shkruhet, unë kam fuqinë dhe aftësinë për të arritur gjithçka që dëshiroj. Unë meritoj bollakun, mirëqenien dhe mirëpresë, dhuratat e jetës me krah hapur. Gjithçka funksionon për të mirën tim. Në një perl tjetër thotë se çdo sfidë është një mundësi për sukses. Çdo gjë në rrugën tim është një drejtim për sukses. Gjithçka më çon drejt suksesit. Nuk ka gabim. Unë kam vetëbesim të plot. Unë kam aftësi, jam i aftë, mundem të realizoj gjithçka. Kam mundësi pa fund. Perla pa fund po dalin nga oqeani, jam i denjë, kam dashuri pa fund, mirëpres gëzimin. Perla pa fund po dalin nga oqeani, ndjej. Ndërkohë që drita e artë rezaton plot shkëlqim,
shkëlqimi brënda teje, po shtohet e po shtohet, ndjeje shkëlqimin brënda teje, ka mundësi pa fund. Bolla kur je në jetën tënde, transformimi është pjesë e jetës dhe gjithë shka ndodh lehtë, natyrshëm. Çdo gjë mund të arrish me lehtësi, me lehtësi. Ti ke fuqinë për të shprehur gjithë potencialin e zemrës. Suksesi po ndodh pikërisht në kohën dhe ritmin tënd. Trupi jot ka fuqinë dhe përshërohet, ka shëndet në ty, ka lehtësi, ka besim. Ti je kjo qa. Dhe futu edhe më thellë. Bëhu një me këto qa. E ndjenë se kjo dritë, këto perlë, këto fjalë, janë natyra jote e vërtetë. Po ndjenë se kjo është natyra jote e vërtet. Kjo ka qenë gjithmonë e vërteta jote. Kjo është një rikujtes. Dhe gjithmonë ka qenë i denjë për dashuri. Dhe ti e vetë dashuri që ka ardhur në të tokë. Ti je oqean, plot fuqisë, madhështor, fisnik, plot mrekulli, plot surprizë. Lësho. Dhe shiko tani në brek. Shiko në brek. Në brek të detit, në brek të oqeanit. Shiko veten tënde të vërtet, veten tënde më të lartë, që ka integruar të gjitha këto besime pozitive. Shiko e veten tënde në bregun e oqeanit, se po qëndron në madhështi, në fisnikëri, në forcë, në fuqi, në besim, në shëndet të plot, shiko. Dhe ndjeje tani ndërgjegjen tënde. Ndjeje ndërgjegjen tënde. Si afrohet. Afrohet dhe bëhet një me veten tënde të vërtet. Je një me veten tënde të vërtet. Ndjej, ja dol. Je një me veten tënde të vërtet. Po qëndron tani në bregun e këtij oqean, në formën tënde fizike, në këtë tokë tridimensionale. Si vetja jote e vërtet, ke marrë me vetë. Ndjeje se ke marrë me vete madhështinë e oqeanit. Ke marrë me vete gjithë dashurinë, fisnikërinë, madhështinë e oqeanit. Dhe është brenda te. Një oqean është brenda te. Ngriu lart dhe falendero. Vendos si duart në zemër. Ngriu lart dhe falendero me duar në zemër. Bekoje zemrën tënde me dashuri. Mendje në liri të plot, nga çdo iluzion, nga çdo e pavërtet.
dhe bekoj e shpirtin tënë. Le të rikujtohet shpirti për të vërtet. Bekoj e jetën e transformim. Dhe bekoj, bekoj e trupin tënë. Le të jetë këtë trup. Veto qanë. Një qanë është brënda te. Ti je plot fuqish. Ja dollë. Ja dollën plotësish. Ti je plot fuqish. Shijoj. Shijoj. Dhe tani nga dalë nga da. Tek sa ndjenë sërish trupin tëndë, trupin tëndë të ri. Po ndjenë se ka mundësi pa fund, se gjithë shka mund të te kalosh. Ndi që ëndrat e tua, realizoj qëllimin tëndë, liroj potencialin tëndë, ti jeton në fisnikëri. Shpirti pastër, ti je i lirë tani. Riktheu ke mua. Hapi syt nga dalë nga darë dhe riktheu ke mua. Ndjeje trupin tënd, në këtë realitet fizik, në këtë botë të re. Hapi sy si njëri i ri në një trup të ri. Ja dol. Ja dol. Dhe vazhdo. Vazhdo të lëshosh gjithë shka, herë pas here, lësho, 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 çdo gjë që nuk të përket. Lësho gjithë shka që nuk je ti, lësho gjithë shka që nuk je ti dhe lidhu me të vërtetën. E vërteta është dashuria, e vërteta është fuqia, e vërteta është pistikëria dhe e vërteta është të tregosh guxim pikërisht këtu dhe tani në këtë realitet. E vërteta është të tregosh guxim, të të zgjedhësh, të thuash krijimit, ky është vendimi im. Unë jam oqean. Ka një oqean brënda te, tani. Një oqean brënda te. Ja dollë. Ja dollë. Ja dollë në grupi.